Pse disa njerëz bëjnë tatuazh pas ndarjes? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Nisur nga Britney Spears, e cila ka bërë një tatuazh të ri pas divorcit të bujshëm me ish bashkëshortin, Sam Asghari, po të sjellin dy arsye pse njerëzit zakonisht bëjnë tatuazhe pas ndarjes. Para se të kalojmë tek arsyet, Brit ka bërë tatuazh një gjarë për të kuq të pjesa e shpinës dhe është shumë e lumtur për të. Tani, kalojmë tek arsyet. Sipas Lisa Barreta, autore e Conscious Inc., Mythical, Magical, and Transformative Art You Dare to Wear, një tatuazh pas ndarjes mund të simbolizoj lirinë dhe gjetjen e lumturisë të vetja dhe dëshirat e tua. Një tjetër arsye është sepse njerëzit ndjenë sikur një energji e re emocionale përzihet me tatuazhin dhe shënon një epokë të re në jetën e tyre. Një tatuazh pas ndarjes mund të rikutoj njerëzve se edhe nëse dashuria nuk është e përjetshme, sërish tatuazhet dhe gjërat që bën për veten janë fillimi i një jete të re, duke lënë pas të shkuarën. Por, ka edhe arsye si mbulimi i dhimbjes me një mekanizëm të ri mbrojtës, siç mund të jetë tatuazhi. Gjithashtu, edhe një mënyrë për të rifituar kontrollin mbi trupin dhe jetën. Sidoqoftë, duhet theksuar se arsyet janë personale dhe çdo kush ka motive të ndryshme. Sipas tatuazhistëve, ka disa tatuazhe që janë shumë të zakonshme pas ndarjes dhe ato përkojnë me mbulimin e një tatuazhi të mëparshëm, si në rastin e Megan Fox, e cila zëvendësoi me një lule dhe gjarë për emrin e ish bashkëshortit. Një shprehje që njerëzit pëlqejnë dhe zakonisht lidhet me dashurinë ndaj vetes. Një simbol që lidhet me ndjesitë pas ndarjes dhe mënyrën se si personi po e përjeton atë. Fjala Freedom liri, kuptueshëm për të thënë se një kapitull u mbyll dhe tani jam i lirë të hap një të ri.